Familia e Refik Ramadanit nga fshati Kokaj, i cili jeton në Gjilan me bashkëshortën dhe dy vajzat e ti, vazhdon të jetoj në kushtet të rënda ekonomike dhe sociale. Mirpo gjendje në kësaj familje e rëndojnë akoma më tepër problemet shëndetësore që ka ai dhe bashkëshortja e ti tash e Sako. Në muajin dhjetor të vitit të kaluar, kryefamiliari Refik Ramadani për televizionin ton ka treguar hallet dhe brengat e ti që po i përjeton familja e ti katërantarshe. Ai gjithashtu ka treguar se edhe për kundër ndihmës sociale që merr, nuk arrin dot t'ia dalin ban. Ramadani ka treguar se nuk kanë as kul mbi kokë dhe se jetojnë në një shtëpi dy dhomshe me qera ku presin nga komuna që të ju bëjë zgjidhje bile për çështjen e banimit. Kam shku Hazir Mustafës, që janë dëmon për me formu komisionin, edhe me dalë me më vizituën, që para me nëtë, para 4-5 dite im ka onën, të zyri atina, tha për me pagu që rajat, u përmbyllë, për me arë tha na me të këshirë ty se ku jem, duhet me prit leje prej kryetarit, me dhe në urdhërez, mu bën komision, me arë me të vizituën. Unë ju këmë kalëzu aty në, para zdisa dite që isha me një banes tjetër, edhe më apru një shumë shkurt me dalë prej aty, edhe këmë shkuj këmë panë, ozët në. Edhe 4 ditë unë e kam dalë me disa borit, me 4 antarë. Ta s'kom shka të bëjë. S'mu i thonë, kur gjë me të bazidhe, duhet sa me dhonë në rëdhërës. Kryetari, na ta na me dalë me të vizitu, me këshyrë se ku je, që shje, ta na hanez me formu nga petë komision, edhe për shka qasa i banesës që më mështërihun. Unë ju këmë thonë, ju bon më një të mundur, pagu më një qiran, barëm qatë hotel atero, ne të mjesin për barëna, mas i ves muj me punu, gruene s'mut, do të këta kërka heq. Kryefamiliari Ramadani thot se ka bërë kërkesë përmes avokatit të popullit dhe e ka dorëzuar tek organet kompetente në komunën e Gjilanit, mirë po akoma vazhdon të jetoj pa kulm mbi kokë. Këtë kërkesë e këmë bëhune, mes avokatit popullit, e këmë dorëzu në komunë, është data me 22.9.2017, qëre data qëto, edhe është kjo te Hazir Mustafa, është kjo kërkesë, i ka shku Lutfi Hazirit, dhe tash kjo rrënë dëmonë pushon që qesa të Hazir Mustafa. Edhe para kësoj, ja këmë bëllë një kërkis që e ka pas kryetari komunës zdisa shpija, i ka pagu banis në biqera, edhe atë kërkis ja këmë bëllë, asë ato së më kanë përgjigjën. Ndërkaq drejtori në ikje i shëndetësisë dhe i mirëqenje sociale në gjatë Hajrullahu ka thënë se nuk ka përgjigje për raste individuale. Më thonë drejtën, tash për tash nuk mund t'ja përgjigje për këtë rast, sepse për rastet individuale, po mund për rastet e banimit i ka shqyrtu komisioni i banimit. Do të thotë me komisioni ad hoc me Hazir Mustafën dhe antarët e tjerë, nuk kanë përgjigje për këtë. Ata besoj që kanë punu mirë dhe i kanë bërë përzgjedhjen e familjeve meritore. E di që, do më thonë, në tash e përmenda më herët që kërkesat janë të shumëta. Mundësia për më zbos zgjidhje është shumë e vogël nga komuna. Është mirë, du më thonë, të gjinden ose të bashkohen gjithë, edhe ministria, edhe donatorët e jashtëm, edhe kretet ata vullnetarë, dashamirë që t'i zgjidhen, t'i zbusin problemet e banimit, sepse është problem i madhë. Do të zgjidhet problemi banimit për 6-700 familje, është e pa mundshme me zgjidhë komuna, po du të na kemi faktikisht projektin, planin, që në mërëna një 5-veqari, që 10-veqari, kjo të zbutet në mënyrë drastike. Hajrullahu ka potencuar se projekti i banimit me qera për familjet e kategorisë sociale pothuajse është në fazën përfundimtare, ku nga 673 kërkesa që janë parashtruar, 50 familje prej tyre kanë përfituar nga ky projekt dhe tani pritet të nënshkruhet edhe marrëveshja me familjet përfituese dhe me qiradhënësit. Hajrullahu tregoi se ky projekt ka parapar shumën e qeras prej 100 euro që do të ndaj për çdo familje, ndërsa sa i përket ndërtimit të shtëpi për familjet në nevoj varet nga fondet e grumbulluara. Për ndërtim të shtëpive do të shohem se si do të arrim të grumbulluim fonde që familjeve tjera në pritje që janë që bojmë ndërtimin apo merremetimin e shtëpive. Për momentin do të thotë deri tash nga dy vitit para prake kemi arrit pra dikon afer 25 familje të merremetojmë shtëpi dhe mbi 50 ose 55 shtëpi bashkë me donatorë të ndërtojmë, dhe më në shtëpi të reja banimi, po ka dhe edhe ndërtime individuale ose aksione individuale që bonë që ato nuk mund të thëmë se janë pjesë e jonja,
po ka iniciativa edhe nga presim edhe nga ministria ndihmë. Hajrullahu tha se Ministria e Punës dhe Mirëqenjes Sociale vitin e kaluar kishte ndarë 30.000 euro ndihmë për familjet e ndihmuara. Mirpo, ai tregon se projekti tashmë është dorëzuar në Ministrinë e Fjalë dhe pret që këtë vit bashkë me mundësitë e komunës ky fond të rritet nga sa ishte vitin e kaluar, gjë që lehtëson edhe mundësitë për të fituar më tepër familje që kanë nevojë për ndihmë. Kriteret për të qenë një nga përfituesit ishin të shumta, kategoritë që nuk kanë troje, kategoritë me kushte të rënda ekonomike dhe sociale, numri i antarëve të familjes, familjet e dëshmorëve, familjet me persona me aftësi të kufizuara në përkujdesje dhe familjet të tjera.